O, sa me? Mos po na ndryshon kjo nalt në vend të unë, se kujtën se jam ti, me të mavi. Bravo, bravo. Leni, leni, këtë sanë, U, qka po sho, qka po sho. Jo, shkova, o i vlo, po shkepje e ki vlo qel, si sa me. O, i ka nga, që të së zëmë drejtë. Se t'ishim e neva. Ja, ja, se Kazanova, falim deri qëmë, Kazanova. A, të po qepi, a, e, a, të po qepi, që e vlora, se po që kash për së zëmë drejtë, e shë e ndollë. Ja, unë jem konë, bile këmë thonë luaj në vlorës, bile ata më kanë këtë ku. A, këmë thonë që ashtu? Ku, ku ma la sportin që shtonë të gjithë dhe pa? Luni, luni me neve, luni me jetimat e Balkanën e kjo. Pa e qish pa kalon mu qita që jam as këtaj. O dzvene. Pa, zosh me një muzikë rëndë gjithë, pa, shqietët. O i Vlora, qa ka trej? O i Vlora. Vlora, ta bëj pyetjet, lutem. O i Vlora, ti qa ka trej ka unë? A ti rrim me Ibanez me Queen Klean, apo jo? Jo. Unë rrim pej. O i Vlora, a ti qa ka trej? Po, bërë, të një. Kushe London. Kushe kur, i dhe surpriza. Edhe. Kanë? Së me edhe nështë shë urba. Së për shetë jetër sen për bolëse? O, qka për shetë? Kujan sizët me? A që ti për siza? E, qka i kam vloni pa siza? Qka e me siza? Qka sen të? Që shkesh kjo? Kemë dalë, jo valla. A dini jo që mas një në finë sezonën e tretë në Musafir ku shukë? Mas fjetani, tefta, se fustani, ti e... Sezon tretë në Musafir, që e në kohë, që di banorë si e mas minjët. Edhe Musafir... Sëmët kisha me shukë? Oj, Vlora. Ti, njef edhe Vlora, njef edhe njef. Oj, Vlora, e ti gjemanishtë? Unë përgjësim kam prit kejtë mirë, kërë jam kohë. A e ti gjemanishtë? Prej Vlorës, te i fundi. A ti shka të shme po, kur të shpiktu? Vlora, mas minjët. Edhe prej me shkëve më ka pritën Levis Qapaj. Mas minjëti, a mu. Kejt mirë veç, Leola më ka prit mirë, Leola më aktiv kontakt. Me ato me nejtë s'kull 10 vjetë me njoftën. Shko e njësë, më ka tirë një ditë për s'ku mujtë. Aj, ba pritë, ma. Shko, ba barë, të shkëm për një kore. Shka shpo shu. Lola, përshëndetje. Rëse, të shë e vesh ato ne. Hej, të shë e vesh ato qitojnë, ku belizanë është gjithë. Një me a. Shka shpo shu. Asë bërë shtu këzim. E ke kam mëndë. Qe për qe? U, qka për shua, qka për shua. Ha, pa muzika. Jërë të një vritë, la. Andre, doj punë për njësër. Po, a? Po i vlora më së mësë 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 për gjohë. Te po është, po? Me të në safiri më sa e dhe për gjohë. Aha, aha. Balans ka për gjohë. Mu bëvala? Unë kam qërën kaj për më. Sa me, unë e ti më atë forti. Ha? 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 Po po me seriosisht. Ha? Po të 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 Po? Nuk ka dhe budget për ushim, për shembull. Budgeta po sidomos në gjatë shembull. Po. Do të thonë ti sa më nesër je pushtim se turist. Në kafe, në çaj. 24 orë domethënë. 24 orë domethënë jam turist. Po. Deri nesër. Aha. Një, dhe, tre, puthe. Ose sa më puthe pagoj, pagoj.